Iniciativë e nxituar, jo transparente, vendimarrje individuale dhe jo produkt gjithëpërfshirje që nuk merr në konsiderat mungesën e infrastrukturës bazë vendore, mungesën e kushteve për të përballuar këtë situatë humanitare që anashkalon problemet me rendin dhe sigurinë në vend, ata që kanë shkaktuar dhe janë përgjegjës për shpopullimin për shkak të korrupsionit dhe keqqeverisjes, kishin detyrimin ligjor që të zhvillonin një proces transparent e të gjerë diskutimi dhe konsultimi në nivel vendor dhe qendror, kanë detyrimin sot të bëjnë transparencë. Partia Demokratike ka kërkuar interpelancë për këtë çështje, sepse qytetarët nuk mund të gjenden përballë faktit të kryer apo të jenë spektator të agjendës së Edi Ramës.